unë ne zot Bobit. E kohë kur patëm kënd vogël ja paçu vllai. Thera vove, tani e kena shti me fuj. E tani kur mërzit në nërë ma qëmë kështu. Kur nga kënd vogël, pret. Plot sen e kena pas. E që me virë, sot të ftof të paka. Qa do u shvesh? A i Gjamperi duke sen që ke gjujt edhe do të pusht me ishmin atë të garderoba që thonë të nejt. Njajta. Të kujnë e në të pa. Sti. Si ka posë kërë kërë shvesh. Se vajza bëhin plaka, apo jo, ndërpres? Jo, jo. O, zote, Ftoft pak, së do? Do ketë rabor, ma leve nështë. Shumë e du borën. Hmm? E du borën shumë. Oh. Unë e se ku shkojnë atë doj, është një rrugë si të përvësht. Me bonus me konë ki, me bonus me konë ki rrimirë, mund mytesh. Se është si këthejs kështë, e është si ase mund gjuhësh. Gjithë tutë në asajtë shkojnë a rrinë nga dere, si të dhe sajtë që mu gjuhë, e i këllë me përthuë. Unë e veç tutë në që kena me shkojtë. Për vitri gjithë shkojnë atë dojtë. Ta shpaja me nësi më një këni, ha. Më bëllojë më kona. Është nga i video të urdzu. Në bura. Se më e shkas shumë, se rrien, shtikla jashtë. Ku, ku. Gjithë nga përvitri shkoda të dojtë. Nga morin qëtë. Jo, më se festoj eqë. As vitë në ri, as qëto Halloween që o konë, as Shën Valentin. A tje ko shumë fëmi, bojnë zhullëm. Jënë... Edhe në... Shpera vitë që ka thonë, thujë në kishin. E ki largë dhe këtë pej aty vitë? Me një katë të qashtu një atë gjysore një. Sa është largë. Uff, më një mërënë, co më rëdhima. A keni hongër bëk? Unë e ju. Halo. A do më hongër ti nëjësën? Po, apo hëndi. A hëtë sojnë bashkë. Ishë mund zaj nuk ka du. Qa po hëndë? Sërje qa me hëndë. Se vitet ikin tutjem e ikin njën nga njën. Se vajzat bëhen plakar, rinia moj nuk vjen më. Se vitet ikin tutje, e ikin një nga një. Se vajzat bëhen plakar, rinia moj nuk vjen më.